Ndërkohë ne kthehemi në studio për të vazhduar tani edhe me pjesën tjetër të programit dhe ashtu siç e thash për fillimin, në fund të erdhi koha rubrikës së Maraklive, e cila na sjell Shaha. Shaqir Beta është Marakliu i teatrit i cili për 50 vite luajti në të, kështu që le ta ndjekim bashkë rrëfimin e tij. Këtë rrugë e bën tash 50 vjet me radh. Shaqir Beta nga Skënderaj, teatrin e konsideron shtëpi të dytë. Dashuria për vendin që ja dedikoi gjysmë më shekulli jetë është mjaft e madhe, ndërsa rolet e luajtura këtu i sjell vazhdimisht nostalgji. Teatri në Skënderaj daton dikun nga vitet 1972. Dhe që nga ajo dat, e gjerë me tani jam aktiv në teatr, po edhe kuptohet në jetën e kulturës në përgjithësi. Drama e parë që kemi përgatit në atë kohë, ishte drama Ik Jak Ik e Josip Relës. Një mënyrë jam edhe bashkë themelusi këti teatri. Atëherë ishte profesori Beqir Beqiri, me cilin faktikisht ai na udhëheqte, ishte edhe si profesor, por kishte edhe e donte aktrimin dhe kështu që bashkë punu me te. Aktrimin si duket, çdo njeri lind për diçka. Dhe ka një prirje për diçka. Unë aktrimin sigurisht e kam pas me lindje, e kam dashur si fëmijë. Pastaj edhe në shkollë të mesme në fakt u aktivizuam dhe hapem e filluam me teatrin Drenica në Skënderaj. Se cili fillim ka dhe vështirësi me të cilat u përball edhe ky Marakli i teatrit. Ta thëmë të drejtën, në atë periudhën e fillimit nuk ka pas shumë diferencime. Kështu që kemi punu, jo edhe me na i përkraje, po me gjithatë ne nuk jemi ndarë. E kemi bërë nga dëshira dhe nga vullneti. Pana i mbështetje, por mbështetja e jonë ishte forca jonë, morali jonë. Kështu që nuk jemi ndalë për asnjë moment. Në vit, të paktën në vit e kemi bërë një pjesë teatrale, pastaj kemi bërë premierat e shfaqjeve, e kështu më radhë. Me befason, rënja e interesimit për teatr, sepse kur ne bënim teatr, rëndin në dashin të arruanin policia për të hyrë në teatr, sepse s'kishte bileta, sa ishtin të interesuar. E tashi, kjo është një brengë gjithandej, të them se nuk ka shikusas në teatrin kombëtar. Nuk ka shikus asgjithandej në Shqipëri, do më thanë, ka ra shikueshmëria, që është një diçka, një fenomen për të studiuar. Prej qindra roleve që ka luajtur, thot se ka dhe prej atyre që do t'i kujtoj gjithë jetën. Kur një aktor luan disa role, e ka pak të vështirë ta dalloj një rol, sepse të gjitha rolet i luan me ndjenja dhe me shpirt dhe të gjitha i don. Por të marë parasysh peshën e rolit dhe peshën e dramës. Madje bashkë me të, në shumë role ishte edhe Hamz Jashari. Drama që e kemi luajtur dhe që ka pas një peshë të madhe dhe një mesazh shumë të fortë, ka qenë drama Hakmarrja.
e Jusuf Kelmendit. Dramë cila taman edhe u lujt në periudhën e faljeve të gjaqeve. E kemi lujt disa herë, po e kemi reprizuar. Na dram e kam lujt rolin e regjës, rol që e më kam e të kështu në shpirt. Në këtë dram është më rëndësi të cekim se ka lujt edhe Hamz Jashari. Hamz Jashari ka lujt rolin e Mus Mehmetit. Po, Hamza ka lujt edhe në drama tjera, në dramën në Rëmuja e Jusuf Kelmendit, edhe në dramën Halili Hajria. Kujtemi së kaluarës kanë mbetur vetëm këto fotografi, të cilat i shpëtuan djegjes gjatë periudës së luftës. Sa i përket fotove që i kam dhe fotove në përgjithësi, unë e them se fotot që i kam pas nga teatri më herët mu kanë djeg nga lufta, që është një kujtimi pakthyer për mu dhe një punë e pakthyer për mu. Dhe ndjej i madh dhe dhimbje për to, por jashtë që kanë shkuar. Një foto që e kam këtu e kam nga drama Hakmarja, ku e ceka edhe më herët se në këtë dramë ka lujt edhe Hamz Jashari. E ka lujt rolin e Mus Mehmetit. Ka këtu aktor, edhe aktor të tjerë, si që është Bilal Koci, Ramadan Dobra, Ilir Veliu, Ilmi Kodra, Shefshet Lushtaku, e shumë të tjerë. Nostalgji e veçantë është ajo që ndjej munges të disa aktorve që tashmë nuk janë e jetë, si që është Hamz Jashari, Bilal Koci, Ilmi Kodra e disa të tjerë, Nasër Kodra e disa të tjerë. Zotri Shaqiri, tash e disa vite, është pensionuar, mirë po kontributi i tij për kulturën e qytetit të Skënderajt është i pashoqë.